Shikues nderuar, jemi rikthyer në studion e Syri.net për të folur për zhvillimet politike ditës, të cilat kanë qenë të shumta. Në fakt, jam me deputetin e Partisë Demokratike, njëherësi sekretar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, zotin Ervin Salianji. Mirë se erdhët. Mirë se u gjej, kënaqësi. Zoti Salianji, ministri italian i drejtësisë Orlando, në një intervistë për gazetarin dhe botuesin Polino gjatë vizitës në Shqipëri, ka kërkuar specifikisht nga Tirana zyrtare që zbatoj vendimet mungesë nga drejtësia italiane. Bëhet fjalë për 12 raste të cilat i ka denoncuar sot Partia Demokratike. Unë do doja ta ndiqnim një insert shkurtër, më pas ti marr opinionin zotit Salianji se ç'mendon për këtë rast. Oggi nell'incontro con il ministro che riguarda... Po, dhe është një çështje që e diskutuam edhe sot me ministrin shqiptare dhe i referohet atyre rasteve kur dënimet janë edhe në mungesë. Kodi italian e lejon, ndërsa ai shqiptar jo. Dhe kjo nuk ka bërë të mundur një lexim të përbashkët mes palëve të çështjeve procedurale. Ne mendojmë që në bazë të traktateve edhe këto vendime duhet të ekzekutohen. Është një element që duhet të sqarohet dhe synojmë ta sqarojmë. Se noi riteniamo che sulla base dei trattati invece anche quelle sentenze devono essere eseguite, credo che sia un elemento che deve essere chiarito e che intendiamo chiarire. Quindi per capire ci sono un certo numero di... Për ta kuptuar më qartë, janë 12 shqiptarë të dënuar në Itali që ndodhen në Shqipëri, por këtu nuk arrestohen dhe as nuk ekstradohen drejt Italisë. E l'Albania non li arresta e non li estrada. Esatto, perché ritiene che quel processo non sia conforme al loro ordinamento. Po, pikërisht kështu, sepse para shqiptarë mendojnë që këto procese nuk janë konform ligjeve në Shqipëri dhe nuk janë ekuivalente me dënimet në Shqipëri, siç ndodh me vendimet që nuk e kanë këtë problem. Ndërsa ne mendojmë që edhe vendimet e dhëna në mungesë sipas modelit të një procesi të rregullt duhet të ekzekutohen. Modello del giusto processo e quindi debba essere eseguito. Si tratta di... Bëhet fjalë për krime të rënda? Non tutti, ma... Jo të gjitha, por ka edhe vendime domethënëse. E questi 12 risultati... Dhe këta 12 janë të lirë këtu në Shqipëri, nuk janë të ndaluar. A loro volta qui. Presumo di sì. Mendoj se po, por nuk është të thënë se mund të jenë të ndaluar edhe për çështje që nuk kanë lidhje me proceset në Itali. Jemi rikthyer në studion, në fakt nuk bëra një hapje dhe prezantim të çështjes të ministrit brendshëm zotit Xhafaj për skandalet e këtyre ditëve, sepse çështja Xhafaj ngjason pak a shumë me çështjen Tahiri, ku çdo shqiptar e di se ç'po ndodh dhe ka informacion për të. Zoti Salianji, ka kërkuar në një farë mënyrë ministri italian i drejtësisë dënimin e vëllait të ministrit brendshëm zotit Xhafaj, pra të agron Xhafës me këtë që dëgjuam? Që të gjithë faktat që ne kemi paraqitur këto ditë, themi kapelen apo kokën e vendos ministri italian, i cili shpreh shqetësimin e shtetit italian për mos ekstradimin e disa njerëzve të dënuar, të cilët nuk janë dënuar për krime ordinere, por janë koka të trafikut të drogës apo të prostitucionit, nyje që shërbejnë edhe sot e kësaj dite në trafikun, në trafikimin e drogës, në shpërndarjen e drogës, në këmbimin e drograve të rënda, në këtë rast jo vetëm të kanabisit, dhe kanë grupe të strukturuara kriminale të cilat nuk janë të përqendruara vetëm në Shqipëri, por pothuajse në gjithë Europën. Italia si pjesë kryesore e tranzitit, sidomos nga brigjet e Vlorës, se ka shqetësim kryesor dhe ju keni parë sot ne kemi këtë rastin që është edhe më i rënd në këndvështrimin tim se sa i rasti Tahirit, edhe për arsyen sepse tregon vijimsinë e projektit nisur nga Edi Rama që në zgjedhjet e 2013, por projekti nisur në 2012 për të përfshirë gjithë grupet e strukturuara kriminale dhe për të ndarë pushtetin me ta. Sot po tregohet që Rama ka nxjerrë, themi, në boks, ka nxjerrë në pushim sepse ja kanë kapur partnerët ndërkombëtar Sajmir Tahirin dhe ka vendosur një person tjetër i cili i ka po kaq të kollajta lidhjet me krimin për shkak të dënimit në këtë rast vllait vet, i cili është dënuar me 7 vjet e 2 muaj burg për Semirën, sepse kaq nuk mjafton fakti që vllai zotit Xhafaj, ministrit brendshëm, është dënuar në 2012 me 7,2 vite burg në Itali, kaq nuk mjafton apo jo për të vënë gishtin tek zoti Xhafaj dhe për ta bërë atë fajtor. Shiko, nëse do të ishte një rast ku vllai një funksionarit lartë publik, ministrin krahas apo deputeti apo çfarëdo lloj funksionari tjetër, ishte i përfshirë në veprimtari të kundraligjshme dhe secili ka pa diskutim, dhe unë qëndroj, prandaj jemi dhe partia e djathtë, ne nuk jemi partie
që kemi krijuar sigurimin e shtetit për të hyrë tek vëllezërit apo familjarët e dikujt, por ne jemi duke folur për cënimin e veprimtarisë publike, për falsifikim dokumentash, për mbrojtje që i jep vllai ministër, vllai tjetër që është trafikant. Dhe po njësoj jemi duke folur për një situatë ku një ish ministër largohet për shkak se kapet nga përgjimet antimafjas italiane, ndërkohë që në Shqipëri ritheksoi që abilejt nuk kishin asnjë procedim penal, ishte njëjta mbrojtje, themi, si metodologji, pavarësisht se në këndvështrimin tim ata janë shumë më të vegjël në madhësi se sa dënimi dikujt që merr edhe me droga të rënda si kokain, heroin, që është rasti i vllait Fatmir Xhafës. Kemi ndryshimin dhe falsifikimin e procesverbaleve që nuk ka ndodhur dhe të shkresave zyrtare të kuvendit vetëm për të shpëtuar vllain, dhe kjo është një histori që ka nisur, nëse ju kujtohet po publikut pa diskutim që po, edhe kur ministri Fatmir Xhafa ka qenë ministër drejtësie në qeverinë e parë të Fatos Nanos, i cili nuk, pavarësisht akuzave dhe kërkesës palës italiane për ta ekstraduar vllajin e vet, vllai i vet jeton sot i qetë këtu. Për të bërë një shpjegim jo vetëm teknik, sepse mbase qytetarët në mas nuk e kuptojnë ekstradimi se ekstradimi ka liq, s'ka liq, është e thjesht fare që zotëria vllai ministrit Xhafa është dënuar me 7 vjet e 2 muaj burg, ka mbrojtje që jep konventa për drejtat e njeriut dhe konventa për ekstradimin, që ç'a ndodh për shembull, nëse të dënon Koreja e Veriut, të mbrojnë shtetet palë, sepse nuk ka një sistem gjyqësor të pavarur, nuk ka proces të rregull ligjore, etj. Po kur të dënon në Italia me prova, me avokat që ka çuar vllai i zotërisë, gjykata e kasacionit, që gjykata e kasacionit të gjitha shkallët, nuk është se është vetëm në një shkallë dhe nuk ka marrë formë prerë, dhe sot e kësaj dite nuk diskutohet, po tash jeni diskutimin publik, po pse nuk flitet sot për shembull, si mund të ekstradohet? Ky se ky është i dënuar. Po flitet kam përgjegjësi, s'kam përgjegjësi. Nuk ka përgjegjësi. Dil ditën e parë dhe thuaj që këtë zotërin që është vllai im do bëj të gjitha përpjekjet ligjore, ekstra ligjore, çfarë do lloj përpjekje që ta vuajë dënimin si cili do. Po ju në këto teoritë si me Elvis Roshin që ishte i vogël kur përdhunoi, ky ishte i vogël edhe ishte në vendin e gabuar, po edhe u kap me 1 kilogram kokain duke këmbyer me agentin e DEA-s të infiltruar. Këto janë histori që jo vetëm nuk janë shqiptarët, po janë të turpshme. Dhe e ritheksoj që ky është plan politik i Edi Ramës. Sot për shembull flitet që si plan politik i Edi Ramës, pra zvendësimi i ministrave me njëri tjetrin dhe rënja në grackën e keqbërjes të drejtësisë edhe të pazareve drogës e ministrave? Shiko, ky është plani? Nëse shqiptarët kanë parë një film me Katanin, apo filma tjerë të antimafjas me Gomorën e tjerë, komisar Katani është ndër më të famshmit. Ky film, po të shohësh strukturën e mafjas te filmi dhe strukturën sot të mafjas në Shqipëri, do ishte shumë i lehtë, do ishte limonat. Sot struktura e mafjas shkruan të dje që Escobari duket amator. Pa diskutim. Nuk ka ndodhur që në këtë përmas të ketë, sidomos në vendet e Europës, është e paimagjinueshme që kryeministri, dhe e ritheksoj që kryeministri është koka e trafikut në këtë vend dhe e kriminalitetit. Ka krijuar strukturë kriminale. Këtë jemi duke bërë për ditë. Doli Sajmir Tahiri, jemi duke faktuar dhe nuk do ndalojmë së faktuari që edhe Fatmir Xhafa është po njësoj, dhe nuk është problemi vetëm i një ministri që ikën dhe një që vjen, struktura poshtë kriminale nuk goditet. Në fakt keni dhe diçka, për diçka keni drejtë si opozitë dhe si Parti Demokratike, sepse kjo ka të bëjë edhe me kulturën qytetare. Duket sikur qytetarët presin fakte që të goditet Edi Rama. Thua se nuk mjafton që ministra të Edi Ramës, rasti konkret i zotit Tahiri apo rasti konkret i zotit Xhafaj kanë shkelur ligjin. Ka i duhet mjaftonte që kryeministrit minimalisht mbante përgjegjësi sepse janë ministra cilët i ka emëruar ai tek e fundit. Po pa diskutim, por këtu nuk është shiko. Pavarësisht të themi një lloj imuniteti që kanë nga skandalet shqiptarët, sepse ky ka gjetur një strategji tjetër që prodhos sa më shumë skandale dhe duket sikur këtu nuk ka ndonjë gjë se skandale është gjë e lehtë themi për të kaluar. Por situata në cilën ndodhet sot Shqipëria ku 300.000 njerëz largohen, një pjesë e madhe e familjarëve sot mezi sigurojnë jetesën, ndërkohë që pasurohen shumë pak njerëz, disa me kanabis, disa me të ndihmuar nga të fortët, pa diskutim që dhe disa biznese sot ndihmohen nga këta të fortët dhe ndajnë parat me të fortët. Më bëri shumë përshtypje para 2 ditësh kur një biznesmen nga Korça, i cili do vi dita dhe do ta them, më tha që nuk më kërkojnë vetëm rishfet për tendrat, por rishfetin ma kërkojnë thanë nëpërmjet një të forti, i cili mjafton që t'i thot një ministër
që ti shko dhe meri parat këti të ryshvetit që do jepje ministret se ka ndërtuar këtë skem, ai më kërkon trafishën e vlerës tenderit ta, edhe jam në hall të madh. Tani ne nuk mundet që të themi që këto nuk janë fakte, për ditë po e faktojmë tani që Fatmir Xhafa ka falsifikuar për vllajën e vet. Çfarë do themi, që ai ishte i ri, 25 vjeç, pse kjo përgjegjësia penale është 18. Dhe për minorenët dhe në 14 për vepra të tjera. Çfarë do thotë kjo që ishte në vendin e gabuar me 1 kilogram kokain duke këmbyer me heroin? Çfarë do thotë kjo që këtu Partia Socialiste bëjmë një pyetje kështu retorike. Nuk pas ka një kryeministër apo një ministër mos jetë lidhur me bandat? Po ky Rama që është në këtë nivel sot që është i pafajshëm, që është për tu tallur i pafajshëm. Si ka mundësi që takohet vetëm me të fortë në vende publike, me njerëz që njihen për lidhjet e tyre kriminale të forta? Si ka mundësi që qëndron dhe bën qëndroi kryetar bashkie Elvis Roshi, qëndroi me vite deputet në Doka, nxori Mark Frokun dje, kjo drejtësia e re. I dënuar për vrasje në Belgjik. Po me prengën njëri. Çfarë duhet ndodhë? Po me prengën, po me të gjithë me radhë se këta janë pafund, po me kryetar bashkie që ke sot Artur Bushi, po ti ke një tjetër, pse fenomeni tjetër. Ora si ka mundësi që këta e kanë ndruar emrin, për çfarë e kanë ndruar emrin? Të ndron emrin, të njëjtën teknik. I ndruar emrin Elvis Roshi, të ndruar emrin Agron Xhafa, të ndruar emrin ai bashkisë, që është njëri me 5 emra, që është rekord ai i Kurbinit. Pafundësisht një skem që ndrojmë emrat, këtu dëmrojmë ne, tani e kemi bërë edhe me ligj gjasme që gjejmë një mundësi që nuk lejojmë ekstradimin, doli një tjetër, miku i ministrit tjetër, mbani mend që u arrestuan Durrës për tu ekstraduar, vetëm pasi takoi Gentilonin, kryeministrin e Italisë Rama në Itali dhe doli prap, ka dalë me ndryrjen e Vangjush Dakos. Për cilin e keni fjalën? Dur Keqi. I njohur si Dur Keqi. Ka dalë nga burgu pavarësisht vendimit gjykatave italiane. Ka pafundësisht raste të tilla që nuk duhet të shpërqendrohemi, por e ritheksoj që ngjarje më të rëndë se sa kjo nuk ka. Po pse është rastësi që drejtori i përgjithshëm i policisë ka qenë drejtori i policisë bashkiake në Vlorë, nga një zonë? Pse është rastësi që shumica Vlora ka qenë zona Abilajve, jo të lidhur me Tahirin, jo me Xhafaj, apo jo? Abilajt janë punëtorë në krahasim me këta mjeshtrat e rinj. Abilajt kanë pas një territor të caktuar që me mbështetjen e Tahirit u zmadhuan, po Tahiri si ministri i brendshëm, si rastin e Abilajve ka pasur pafund në çdo territor. Ata kanë pasur një territor caktuar në një pjesë të lumit Vlorës dhe një pjesë në Tepelen. E kanë ndarë gjithë Shqipërinë me zona influencë. Mënyra zoti Salianji si argumenton ju të lët kuptosh apo të dyshosh më saktë se edhe në rokadën që ka bërë zoti Xhafa në policinë e shtetit i ka marrë vendimet familjarisht për të bërë këto lëvizje. Po diskutim, këta janë familje mafioza. E drejton Rama, këta janë më poshtë familje të ndarë me territore, po këtu po qeveris një familje mafioza. Nuk ka në Shqipëri, nëse bëjmë kod me argument ne, sikur ne nuk po flasim për taksat, flasim ne për taksat. Nëse nuk flasim për ekonomin, flasim për ekonomin. Po çat flasësh kur ty të kanë kapur peng? Shqipërinë sot e ka kapur peng krimi. Nëse nuk reagojmë ne si opozit, nëse nuk reagon shoqëria fuqishëm për këtë rast, atëherë çfarë presim ndodh tjetër? Do t'ju pyes pse nuk reagoni ju si opozit, por jo, ne po reagojmë fakt, ne kemi ngritur prokuroria. Jo, e kisha fjalën aksion të mirëfillëzi, jo për këtë që po flasim sepse unë e përmenda që në kryet herës denoncimi i sotëm që morëm spundo ishte nga Partia Demokratike. Pse nuk vepron prokuroria në gjykimin tuaj? Po njësoj pra, sepse prokuroria është e kapur. E mbani mend, unë vetë kam qenë një nga ata që kam qenë me flaka da në dorë, nëse mund të quhet ajo, jo për të treguar që ne në parlament do bëjmë një rrëmuj të madhe, por për të ngritur zërin dhe për të tronditur shoqërinë që këtu po ndodh, çfarë po ndodh? Po ndodh shkatrimi i gjithë reformës në drejtësi, jo vetëm kapja e prokurorisë, sepse duke vendosur një prokuror politik në momentin kur ti thua që do ta depolitizojë gjithë sistemin e drejtësisë, kur vendos një prokuror pa vetting, në momentin që thua do t'i fus në vetting gjithë sistemin e drejtësisë, atëherë ti ke shkatruar besueshmërinë e publikut, mos ndëshkueshmërinë e tjerë. Të thotë hiqen se mbase do thonë që opozita edhe partitë politike kanë edhe interes politik. Po të thotë dikush, çdo qytetar që është i pa parti, ose dal Rama ose dal Xhafa, cili do, të thotë një zyrtar të Partisë Socialiste të dënuar, po një vetëm. Të Partisë Socialiste të dënuar. Zero. Ka vetëm një gjuhëti për të
baltosur një pjesë të qeverisjes që kanë qenë bashkë me LSI-n, për të turur gjasme që kjo është partia që ishte problemi, dhe kjo tregon po njësoj përdorimin politik të prokurorisë. Prandaj një prokurori e pavarur, një prokurori e zgjedhur sipas kushtetutës dhe ligjeve të reformës në drejtësi të miratuar do të ishte dhe do t'i mbyllte gojën kujtdo. Po sot, a mund të përdoret gjithë drejtësia për gjuhë të shtrikesh, siç po përdoret? Pse nuk ka sot hetim prokuroria për Fatmir Xhafën ta thras? A ka sot një ligj i cili është një ligj anti-mafia që Fatmir Xhafa, si vllai, si person i lidhur i afërt me një person të dënuar për trafik ndërkombëtar droge, duhet pa diskutim të jetojnë pasuritë, vetë etj. Cilat janë arsyet? Çfarë pritet më që të ndodhë në këtë vend? Me reformë të re, me prokuror të zgjedhur, se deri dje jo po kemi, jo po s'kemi. Po tani e kanë vetë veten. Cila është arsyeja që nuk ka? Çka ka ndodhur pasi është zgjedhur prokurori i ri? Tahiri është akoma jashtë. Agron Xhafa është akoma këtu që është, vllai vet Fatmir Xhafa ka falsifikuar dokumentat zyrtare, nuk ka asnjë tim. Ka dalë ore sota, ka dalë një prej anëtarëve të bandës Xibrakës, doli froku dje, ju dha patenta, pasaporta saj mirë të jerit. Edhe ajo që s'duhet harruar ekstradimi. Është ekstraduar. Ja pra, ky është rasti tipik tjetër ku financierja i që ndante paratë drogës Abileve, që mund të ishte bashkëpunëtor i drejtësisë këtu, dhe u përfol nga avokatët që mund të bashkëpunonte me drejtësinë për të shpëtuar hetimit vet, për të treguar se ku ja jepte paratë Tahirit, ku jepte paratë në selinë e Partisë Socialiste në Vlorë, u mor dhe u ekstradua në mënyrë urrëmbye, pa respektuar asnjë kusht ligjor, pa respektuar vendimet e gjykatës, pa respektuar ligjet etj. Ndërkohë që këta tjerët rrinë me vite këtu, e ushtrojnë veprimtarinë e vet. A e dini ju skandalin tjetër që ndodh në zgjedhje? Çka ka ndodh? Shkonin drejtorët e policisë. Mos të shkojmë shumë gjithsesi po flasim, nuk po flas për zgjedhjet. Po flas për rastin. Shkojnë drejtorët e policisë në Qarqe, edhe sot e kësaj dite kur shikojnë që ka kështu ngjarje, shkojnë me letra ndor të falsifikuar dhe i thonë kujdo që merret nga këta banditët nëpër zona që shiko, të ka sjell një letër Interpoli që të kërkon, po me qenë se je me Partinë Socialiste, je me këtë ministër, ne po e grisim edhe grisin kështu në sy për treguar që këtu ligji janë ata. Këtu nuk ka ligj, po janë banditë që kontrollojnë. Kudo në Durrës, në Korçë, e kanë stil. Nuk mendoj se ka nga ata të fortë që i kërkon Interpoli dhe gënjen me flet arrest, urdhër arrestin që t'i ja grisin sy. Jo, por nuk është se nuk e kanë bërë këtë. Do të jetë kategori tjetër ata, besoj. Shiko, nuk është se nuk e kanë bërë këtë, dhe grisjen e lajmërimet e kanë bërë për frokun, e lanë frokun tjetër që vrau komisarin që të dilte jashtë Shqipërisë, e kanë bërë me Xhafën, ka ndodhur këto, ka ndodhur edhe realisht, jo me që kur e bëjnë dy herë këta, kushdo që ka pak që merret me këto punët, nuk është se ka ndonjë mençuri të madhe, thotë që shiko, shteti, po më ndihmon shteti mua, dhe nuk kuptohet më tani nëse ka shtet apo ka bandë. Dhe nëse vendohet që me banda dilet me argument, që pse s'ne jep një argument, që duan më shumë dhe me thënë. Arta Marku erdhi si prokurore e përgjithshme, po e përkohshme. Në fakt duket sikur gjithë prokurorët e tjerë pas kanë qenë përkohshëm, dhe Arta Marku është aty tani. I fundit i lëvizur është Hajdar Mataj, prokurori i cili kërkoi arrestimin e ish-ministrit brendshëm zotit Sajmir Tahiri. Mendoni se do të realizohet ajo që realisht e justifikoi prokuroria këtë lëvizje për të dhënë një hop të ri dhe një zhvillim të ri zbardhjes së kësaj ngjarje? Shiko, ishte e kuptueshme dhe duket që funksionon si seksion apo si organizatë kanë këta të Partisë Socialiste, prokuroria tani, në ditën që plas skandali për Fatmir Xhafën, për të trequr vëmendjen, e para për të trequr vëmendjen ndodh një ndërrim në prokurorinë më të rëndësishme që merret me krimin e organizuar dhe me korrupsionin, së dyti në momentin që Sajmir Tahiri jep dorëheqjen në marrëveshje me Edi Ramën, prokurori i Sajmir Tahirit ulet në detyrë, largohet nga drejtimi i krimeve të rënda. Dhe së treti e gjitha kjo pasaj bëhet në shkelje të ligjit që është më rënda, nuk ka asnjë kompetencë prokurori i përgjithshëm i përkohshëm që të shkarkojë drejtuesit e prokurorive që janë të zgjedhur. Dhe po njësoj, është po kaq e turpshme që gjithë reforma në drejtësi u bë për të decentralizuar pushtetin e prokurorive,
Ndërkohë që sot prokuroria me prokuror përkohshëm është më centralizuar se asnjëherë tjetër. Është kthyer si domen personal ku vendosen shokët, miqt, të afërmit apo kush është me Partinë Socialiste më militant për t'u vendosur në prokurori. Po pse cili që nga problemi në një vend? Kush kontrollon qeverinë? Kush e kontrollon qeverinë sot? Nëse thot dikush që ka një institucion të mbetur që kontrollon qeverinë, atëherë unë të riqem. Rama i ka marrë gjithë pushtetet, thonë jo. Po pa diskutim fare, jo vetëm ka marrë gjithë pushtetet, nuk e ka marrë Rama, e ka marrë mafia. Do ta shihni në ditët në vijim, por edhe sot, pa diskutim që ka pafundësisht prova. Çfarë të shohim, sepse nisur nga kryetari i opozitës, zoti Basha, të gjithë funksionarët e lartë, deputetët e saj këtë gjë thonë, madje paralajmëruan edhe majin që mos bëhet dhe historia e do ta shihni e Partisë Demokratike si peshqit e mëdhenj të krau tjetër. Ju po shihni këto ditë që ne po paraqesim fakte dhe prova konkreta. Siç kemi paraqitur edhe më përpara, se kështu thuaj kur nuk besonte njëri për kriminalizimin e institucioneve. Po ja dolën që një 20 deputetë e kryetar bashkie dolën. Prap iku ajo që po mirë më gjë kështu. Kanabisin kështu thoshin, janë mushkonja, apo çka kanabis po kështu. Po doli që ishin në përgjime, doli ministri i përfshirë drejt për drejt. Pa diskutim do vijojmë të denoncojmë me fakte dhe prova konkrete se si qeveria është e përfshirë në gjithë kapjen e shtetit dhe është në dorën e mafjas. Rama nuk ka prova konkrete, prova që përfshin direkt kryeministrin Rama, cili do në qeveri, sidomos pasi ka ndodhur njëherë ngjarja e kanabizimit të këtij vendi, e ndarjes pushtetit me krimin, tregon që është një projekt i Edi Ramës. Dakord, këtu e sqaruam në këtë pjesë që përgjegjësi duhet mbaj zoti Rama sepse është ai kryeministri i vendit, është ai që i ka emëruar këta ministra. Por realisht do ketë fakte dhe prova në vijim që stigmatizojnë, që përfshin... Provojnë, se nuk është stigmatizim, provojnë fakte dhe prova që provojnë përfshirjen e qeverisë dhe të Edi Ramës në projektin e ndarjes së Shqipërisë për grupet e caktuara kriminale. Sot, gjithë Shqipëria është ushqim për grupet kriminale. Të gjithë. Nuk ka sot ata që duan të jetojnë në mënyrë të ndershme, të qetë, që duan të jetojnë me fëmijët, që duan të shkollohen, që duan të shohin këtë vend si një mundësi për të jetuar, sot i shërbejnë për fat të keq mafjas. Në çdo cep të territorit dhe mbase do vi dita që do t'i nxjerrim në vijimsi dhe këto me emra për çdo qytet, kontrollohen nga grupet e strukturuara kriminale, tenderat, punësimet, dhe nuk po them edhe ministrat, ka zona të caktuara ku ministrat janë në xhep dhe komandohen nga këto grupe. Nuk kanë as pushtet, në fakt duket sikur kanë pushtetin për shkak se janë ata, por e kanë pushtetin krimi. Pa konceptueshme që një grup kriminal të ketë në dorë një ministër. Është e pa konceptueshme, por në Shqipëri ndodh. Hiq ministrin e krimit që ishte dhe ministrin e dytë tani Xhafën të krimit, dhe Tahiri që ishte si ministri për lidhjen me mafian, janë dy. Këta janë ministrat e Ramës për lidhjen me mafian dhe disa drejtorë në kryeministri, të cilët mbajnë kontakte me mafian, pjesa tjetër nuk ka influencë, janë nën pushtetin që kanë grupet e strukturuara kriminale. Këto janë akuzat forta, zoti Salianji, shpresoj ti vërtetoni një ditë, po çfarë ndodh? Do t'i shihni në ditët e vazhdim, të nxirrni skandalet mëdha dhe pastaj të çoni qytetarët në protest, përse nuk i nxirrni sa më shpejt o skandale dhe të gjykojnë qytetarët nëse ky kryeministër dhe kjo qeveri duhet të jetë më në krye të punëve të vendit apo jo? Diskutimi sot nuk duhet të shfokusohet duke thënë që do ketë protesta apo nuk do ketë. Diskutimi sot është i qartë që Partia Demokratike, opozita, në bashkëpunim ka nxjerrë dokumenta dhe prova dhe fakte që lidhin drejt për drejt ministrin e brendshëm me shmangen nga ekstradimi të një kriminali të dënuar. Po vazhdon punën e qetë qeveria, apo skandalet kësaj natyre thonë ju që qeveria do vazhdojë sërish punën e qetë? Nuk po vazhdon punën e qetë qeveria, por qytetarët shqiptar ne do t'i nxjerrim provat dhe faktet dhe argumentet për t'u bindur që kjo qeveri është e lidhur kokë e këmbë me dekriminalizimi dhe çështja e kanabisit, dy kauza që ju i përmendët dhe me të drejtë i ngriti Partia Demokratike dhe politikisht korri sukses, i përkisin mandatit parë. Ky kryeministër mori një mandat dytë. Pra, i qetë po vazhdon.
Njësoj ka qenë edhe në këtë mandat, unë vetë në qarkun e Korçës ku kam qenë, kam denoncuar dhe kam nxjerrë rrajet komisionerëve, përplasjet komisionerëve, mbylljet qendrave të votimit ditën e votimit, hedhje të parave pa fund krimit, nxjerrjen e njerëzve nga burgu për të përdorur për zgjedhje. Nuk ka pas asnjë lloj diferencë këto zgjedhje dhe nuk kanë qenë zgjedhje këto, kanë qenë diktim i krimit dhe imponim i vullnetit dhe deformim i vullnetit votuesve për të mbajtur po njësoj pushtetin me këtë lloj forme. Tani, ka një rrugë që është rruga politike, që ne po ndjekim, rruga tjetër ishte që t'i çoje që në atë moment dhe ka thënë kryetari i partisë që kur ishim se ne nuk është se nuk luftuam 3 muaj rresht në ndëgjëm çadër. 3 muaj në 10 ditë ne kemi qëndruar në çadër për zgjedhjet lira dhe të ndeshme. Për shkak të rrethanave dhe kushtëzimeve ndërkombëtare, siç e ka shpjeguar, kemi hyrë në zgjedhje dhe ka thënë një shprehje në kuvend që ne zgjodhëm të fitonte Shqipëria, pavarësisht se ne mundumnim, sepse Partia Demokratike në fakt humbi në menaxhimin, sepse nuk pati zgjedhje të lira dhe të ndeshme, por fitoi Shqipëria sepse Shqipëria mund të shkonte drejt një konflikti civil. E thotë edhe Rama dje për kërcënim, që është një turp edhe skandal i madh që kryeministri flet me atë gjuhë, nuk ka konflikt civil në këtë rast, ka largim dhe ngushtim të lakut te kryeministri. Ta harroj njëri që e fut këtë vend në konflikt civil. Nëse ka dhe siç do të provohet dhe nuk ka të reqe, pa diskutim që personi që mban përgjegjësi është kryeministri, s'ka punë fare këtu. Kjo nuk është një interes i popullit me një interes që bie kundër popullit. Kjo është një interes i një grushti të vogël drejtohet nga Rama me gjithë popullin i cili është në alt vetë. Diçka që nuk kuptova për ta mbyllur protesta nuk është alternative Partisë Demokratike. Pa diskutim që është alternativë. Është duke u menduar dhe është dhënë edhe porosi që të gjithë deputetët jenë në terren për t'u shpjeguar qytetarëve gjendjen e rëndë në cilën është sot Shqipëria, për t'u shpjeguar faktet dhe provat e reja dhe për të ndarë me qytetarët gjithë shqetësimin që është jo vetëm joni, por i gjithë qytetarëve sot që shohin që Shqipëria është kapur prej fyti nga krimi. Në 8-9 muaj pas zgjedhjeve dhe qeveria është për t'i shpjeguar qytetarëve reformat që ata nuk i kanë kuptuar, opozita është sërish në terren për t'i shpjeguar qytetarëve sa keq po qeveriset. Pra duket sikur jemi në një atmosferë parazgjedhore, jo sikur jemi 9 muaj pas zgjedhjeve. Nuk është kështu, qeveria në fakt është duke takuar militantët dhe drejtuesit administratës, se kemi nxjerrë një rast në Kukës, që kanë qenë gjithë drejtorët e administratës edhe funksionarë, të njëjtin gjë bën kudo, ndërkohë që ne jemi duke takuar qytetarët për t'u shpjeguar situatën. Nuk ka për qenë një situatë që kalohet lehtë. Kjo është e sigurt. Unë falenderoj. Kënaqësi. Kënaqësi gjithmonë duke në studio, isha me zotin Ervin Salianji, deputet i Partisë Demokratike, eci më tej me tjera zhvillimet edicionit informativ.